Arbërin ma kapë mirë të luta. Që e talë, përmullë. Nu talë me ty? Po, të spëndon, për e varë, ja, shifë që bëjnë me kapë. Shifë një pak si e bënë me kapë në arbërë. Bërdo? Kaqë. Për zdoza e sa një, ka shumë. Tu nga më kërë para, veç unë e di. Të zbëna zë gjë. Këtë tu mësër mu. Pra janë gjithë me mua. Për herë të parë publikush me mua. Ose të të vona, se të vëzë gjë. Në jetë njëri më përgëdhelur, se kërë nuk kam të kuar. Ba, ma gjinohë është me përgëdhelur se unë. Ndoj që në sezonin në ri do t'jem pa diskutim pjesë televizionit. Cilisht në tens? Po, besoj po. Mm-hmm. Nuk është asgjë konkrete, po besoj po. Profesionin tim nuk kam ndërmend ta lë. Në basë se nuk do t'jetoj dot me profesionin gjithkohë, si që kam pas bërë para se t'bësha mama, t'jetoj në full time, ose është një profesion që t'merë shumë kohë, energji, do shumë fokus, dhe nuk mundem do t'ani me dy fëmijë që do t'bëhem. Është pak shumë e vështirë se unë jam shumë mama e përkushtuar. I shijoj shumë fëmijët, siç kam shijuar Amarin, do shijoj edhe bebin që do vijë. Do të shoh, por që sigurisht unë mendoj që kam lindur për të qenë pjesë e estradës, le të themi, pjesë artit. Sepse kam lindur në kuptimin që kam investuar gjithë jetën për këtë gjë dhe nuk di të bëj gjë tjetër më mirë. Do kem projekte plot, pse jo? Është të përkatëluar. Një ta më thërë. Nuk di që atër, kur kujtoj pamin nga ora, vëdhe më vjen të qaj, se është kapërcimi madhë nga rjerën tima. Gjërat që kam peng, sepse kam dashur ta xhiroj dhe regjizori atëherë Albert Minga më tha mos e xhiro se do xhiroj në mënyrë profesionale do ta qaj. Dhe nuk ndodhi kurrë, edhe jam bërë disa herë gati për të marrë kameraman për ta xhiruar. Nuk ndodhi. Dhe kam penga të shfaqe që nuk kam asnjë kujtim. Përveç se kujtim në memorie, po e di kush është më e bukur, e di që njerëzit më shkruajnë akoma që të kemi parë të pamë nga ora në llogarinë time në Instagram, ka njerëz që më shkruajnë të kemi parë që të pamë nga ora. Ma kujtojnë ende. Kur zgjova të nesërmen realisht isha bërë shumë e famshme, isha në gjithë faqet e para të gazetave, isha në kopertina, gjithë Tirana fliste për mua, gjithë Shqipëria, gjysma Shqipërisë fliste për mua. Dhe ka qenë koha që s'ka pas rrjetet sociale, ku lajmi i shpërndahej vetëm në letër, në gazetë ose në revistat printuara, ose në lajme, që merre pak më nga dalë lajmi, por çuditërisht për atë shfaqje lajmi u përhap më njëherë, jona u përhap më njëherë dhe ne shëtitëm disa qytete me atë shfaqje dhe njerëzit më njihnin, njerëzit mbanin rradh pas teatrit për bërë një foto me mua, me aktorët e tjerë, me Pisor Timo, Timo Floko, me Kamujo, me Bjarë Qiriun, mbanin rradh në foaje në teatrit vjetër, për të bërë një foto me ne dhe ka që s'ka pas të zi më të bukur, nuk ishte era parë që përjetoja, projekti parë që bëja unë teatrë kontarë, projekti parë së rjotë që unë bëja që s'ishte projekt studentor, mua më rezultoj i tirë, dhe më të në më hapi rrugët dhe më bërë Olta Gjigjarë. Jam shumë e gëzuar që për bësi që shë, dhe është një nga ato gurët e çmuar që do të vëhet në bufetin tim të kujtimeve, kështu do ta quaj. Shumë e bukur. Pastaj bashkë kishim kohë pa bërë intervistë. Kishim shumë kohë pa bërë vite pa bërë intervistë, ndërkohë kemi filluar bashkë. Me pamje nga ura e kemi nisur bashkë. Pa, një jetë të tërë fiks. Edhe disa vite kem. E dashtë. Shumë vite kemi të dyja. Thank you. Pa që njemi dëshmintare të karierës të nga tjetërës, dhe kjo është gjë shumë e bukur. Tjerë.